Hejje, mirë se erdhët në një tjetër video në kanalin tim të YouTube-it. Unë jam Regina, ose ndryshe vajza e sagave, dhe sot do ju flas për librat që më kanë shoqëruar gjatë muajit mars. Letërsi bashkëkohore, letërsi shqipe, letërsi e huaj, letërsi klasike. Këto janë 7 veprat që unë kam lexuar gjatë muajit mars. Dhe le të fillojmë me veprën e parë. Libri i parë që më shoqëroi në fillim të muajit ishte Days at the Morisaki Bookshop, një libër aziatik e shkruar në gjuhën angleze. Është libri i parë që unë kam lexuar në anglisht dhe nëse ju doni ta filloni të lexoni në anglisht, ju këshilloj këtë libër pasi ka një mënyrë të shkruarit shumë lehtë dhe shumë të kuptueshme. Tashi ndiqni review-n e librit. Satoshi, një vajzë që vuante nga lëndimi i dashurisë, vendos të kthehet në një rrethinë të Tokios. Aty ku gjendet dhe libreria e gjyshit të saj që menaxhohej nga daja i saj. Një librari e vjetër, e vogël, që ndoshta nuk kishte nevojë shumë për një menaxher, sesa për të shkëputur ajo nga realiteti. Libri ndahet në 2 pjesë. Në pjesën e parë ku vajza vjen nga lëndimi dhe në pjesën e dytë ku ajo merr veten dhe fillon të ketë një marrëdhënie më të mirë me njerëzit. Satoshi ishte një vajzë ndjeshme, e turpshme, që nuk krijonte dot shumë kollaj shoqëri dhe libreria e dajes së saj do e bënte të krijonte një shoqëri më të zgjeruar. Por në libreria ajo do fillonte të rikujtonte dhe kohën me dajen ku ai loste, kujdesej për të dhe ishte pika e dobët e tij. Në pjesën e dytë ne do të shohim një marrëdhënie tjetër të Satoshit me klientët e librerisë, por në vende të ndryshme dhe jo brenda në librari siç ishte në pjesën e parë. Satoshi do të njihet edhe me historinë e tetos së saj ku ajo merr dhe guximin që të ketë mundësi të krijojë shoqëri në të ardhmen. Pjesa e dytë e librit është një pjesë ku ti merr shumë mesazhe të forta. Është një libër që unë ju këshilloj mbas një leximi të rënd, një leximi që ti ke nevojë të shplodhesh pak dhe kush më mirë se aziatikët mund ta bëjnë këtë gjë. Libri i dytë që më ka shoqëruar për muajin mars ishte Krimi i Mëndafshit nga Robert Galbraith. Ndryshe është autorja e Harry Potterit, po i ka shkruar në pseudonim që të mos mbete në hije të sagës së Harry Potterit. Saga fillon me Këngën e Qyqes, pastaj vazhdon me Krimin e Mëndafshit dhe gjithsej janë 7 libra, por në shqip kanë ardhur vetëm 6. Në librin e parë ne bëjmë me dije e njohurit dhe kush ishte detektivi, por në këtë radhë do të zhvillohen marrëdhëniet më të thella. Pas suksesit që pati dhe në ngjarjen e parë, Stajku mori vëmendje, mori famë dhe zyra e tij nga një zyrë që ishte drejt falimentimit filloi të kishte një punë goxha të madhe me goxha buj. Dhe përsëri në këtë libër ai shoqërohet nga ndihmësja e tij Robinit, që na shfaq një super kimi dhe që ka një lloj komunikimi me njëri tjetrin që dhe me t'jun e bën xheloz shumë. Në këtë libër ne do të vëmë re edhe mënyrën se si ata shoqërohen ose kanë me familjet reciproke, por edhe midis Metjus dhe Stajkut se si do vazhdojë marrëdhënia e tyre të dyve. Njëri ishte punëdhënësi dhe tjetri ishte i fejuari i Robinit, gjë që kishte edhe shumë kontradita midis tyre. Në qendër të romanit është një autor që ka shkruar 3 vepra, por në të 3 veprat ai ishte shumë ekstravagant. Nuk ishte ekstravagant vetëm në mënyrën se si ai shkruante, por edhe në mënyrën se si jetonte. Ai zhdukej nga familja për ditë me radhë, vetëm për të bërë buj vepra e tij që do të vinte. Kështu mendoi dhe shoqja kur vendosi që të thriste Stajkun, detektivin ton. Ajo kishte një familje shumë të vogël, vetëm me Queenie, gocën dhe atë vet. 3 pjesëtar të çuditshëm që lidheshin në një marrëdhënie familjare. Orlanda ishte një fëmijë me aftësi të kufizuara, por që kishte aftësi që të njihte njerëzit dhe t'i donte njerëzit që kishte rreth saj. Por pse ai kishte vendosur të zhdukej? Pse Krimi i Mëndafshit do të vinte gjithmonë mbas zhdukjes së tij? Çfarë përshkruante Krimi i Mëndafshit? Këtë ju lej që ta lexoni librin dhe të flasim bashkë, si në Instagram, por edhe në TikTokun tim.
Unë do ju a këshilloja shumë të lexonit të sag, por ndryshe nga sagat e tjera, do t'ju a këshilloja që ta lexonit veçmas, që të mos ju rëndoj psikologjin, por edhe të mos ju bëhet pak i bezdisshëm. Tani më kalojmë në letërsinë shqipe. Në një letërsi shqipe që ka ardhur së fundmi dhe është botuar së fundmi si Klajdi Thaçe me Porta e 7. Ky libër është në zhanrin distopik, dhe nëse doni të njihni mënyrën se si shkruan ky autor, ju këshilloj që të lexoni Portën e 7 në fillim dhe më pas të tjera veprat e tij. Por çfarë kishte të bënte Porta e 7 dhe pse titullohet? Mi kishte humbur qëllimin e tyre. Prandaj dhe ngjarjet e librit zhvillohen në vitin 5034, ku çdo gjë ishte kthyer në materiale, çdo gjë ishte kthyer në interesin e tyre dhe jo në interesin e shoqërisë. Prandaj, për të pasur një rend të ri, do na ndihmonin 12 personazhe që kishin kaluar përvojat e tyre dhe që kishin marrë një mësim nga këto përvoja. 12 personazhe që do kalonin 7 porta me mesazhe të thella, me mesazhe të forta dhe me qëllime të qarta për të arritur për të bërë banor i dritës, aty ku do fitonin të drejtën për të rinisur jetën dhe njëherë nga fillimi, dhe për të ndryshuar komplet historinë e vendit të tyre. 4 rregulla që ata duhet të zbatonin për të kaluar 7 portat në 21 ditë. Rregulli i parë, thuaj gjithmonë të vërtetën. E dyta ishte beso dhe ndiq shenjat. Dhe e treta, ruaj sekretin. Dhe më e rëndësishmja ishte që ata nuk duhet të kishin kontakte fizike me njëri tjetrin. Por kush do e fitonte vallë banorin e dritës? A ka vazhdim ky libër? Po, ky libër ka vazhdim dhe është një sag, kështu që libri i parë ju ka ardhur dhe nëse ju pëlqen zhanri distopik dhe do të kthehet në një sag distopike, atëherë unë them që duhet ta lexoni këtë autor. Sëri një letërsi shqipe nga Genta Hodo, Vorbulla. Një roman që është në zhanrin psikothriller, një roman që në pamje të parë duket shumë i lehtë, ku 2 personazhe na tregojnë jetën e vërtetë të Tiranës, jetën e luksit, jetën e numrave të followersëve, siç ishte Fiona dhe Laura. Por çdo gjë ndodh kur Laura fillon të ndryshojë komplet karakterin e saj, tipin dhe derisa arrin të kryejë dhe vetvrasje. Por kush ndikohet më së shumti në këtë vetvrasje? Fiona. Po çfarë i ndodh Fionës dhe a e këshilloj unë këtë libër? Po, unë këtë libër e këshilloj. Nëse unë e kam mbaruar për 24 orë, ju mund ta mbaroni edhe për më kollaj. Dhe po, ky libër nuk ka një kohë të caktuar për ta lexuar. Ju mund ta lexoni në verë, në dimër, në vjesht, në pranverë, kudo, në buzdetit, apo thjesht edhe në kafe, apo edhe ulur në koltuk dhe nuk do e kuptoni se sa shpejt do kaloni tek faqja e fundit. Kështu që lexojeni këtë libër dhe më thoni nëse ju ka pëlqyer aq shumë sa që më ka pëlqyer edhe mua ky libër. Deri më tani u fola për bashkëkohorët, për sagat, për aziatikët, për shqiptarët dhe tashmë do ju flas për klasikët. 2 klasik që unë kam lexuar në muajin mars ishin Portreti i Dorian Grayt, që kam këtu, dhe Ne të bardha nga Dostojevski. Fillojmë me Portretin e Dorian Grayt. Portreti i Dorian Grayt është botuar për herë të parë në 1890 dhe është një roman klasik, por mund t'ju them që është edhe për ditët e sotme. Nëse ju nuk i keni lexuar akoma Portretin e Dorian Grayt, atëherë çfarë prisni që nuk e lexoni? Është një libër që do ju përpi në ta. Çdo gjë fillon në studion e Bazilit, një piktor që po pikturonte portretin e Dorian Grayt, portretin e mikut të tij. Do të shikojmë se si çdo gjë fillon të marrë një tjetër pamje kur na shfaqet dhe Lordi Henry. Aty Dorian Gray thot një fjalë që do të rondiste këdo, por edhe Bazilin, shokun e tij.
Dua shumë që ky portret të vjetërsohet dhe unë të mbetem gjithmonë i ri. Por kjo nuk jep shenjat e para që në fillim, por që kur ai fillon të ketë një narcisizëm brenda, të ketë tiparet e një narcizmi. Aty ku fillon dhe dashuria e tij zhgënjehet, sepse ai fillon të ketë dashuri vetëm thjesht për një vajzë të bukur që punonte si aktore, por që ishte aktore shumë e mirë, por në momentin që ajo pati komplet vëmendjen te Dorian Gray dhe la pas profesionin e saj, ai e lëndoi dhe e la në një mënyrë që nuk duhej lënë. Në këtë roman na flitet për dashuri të gjinive të ndryshme, por edhe të njëjta. Na flitet për tiparet e narcisizmit që mund t'i gjeni edhe tek njerëzit sot. Autori për këtë arsye që kishte shkruar këtë roman është dënuar me 2 vite punë të detyrueshme. Kështu që nëse nuk ju vlen arsyeja sepse autori ishte dënuar vetëm se ka shkruar këtë vepër, atëherë çfarë prisni për ta lexuar? Unë nuk jam shumë vajza e klasikëve, por disa klasik duhen lexuar patjetër. Klasiku i dytë që kam lexuar për muajin mars është Dostojevski, Ne të bardha. Dostojevski shkruan shumë bukur dhe kush e njeh penën e tij e di që duhet ta lexojë. Nga Dostojevski kam lexuar Jetën e vetmi dhe thash, ok, dua një roman të vogël që mund ta lexoj shumë kollaj dhe të mos ngecem ose të mos mërzitem. Dhe Ne të bardha ishte një roman që më bëri të dua edhe më shumë Dostojevski. Në këtë roman, autori na shfaqet si ëndrrimtari, një njeri i vetmuar që rrinte në vetminë e tij, në skutën e tij. Por çdo natë ai dilte dhe bënte shëtitjen e tij, por atë natë filloi të bëhej heroi i një vajze të bukur, të lirë, që mundi ta shpëtonte nga rreziqet e natës. Që aty ai pati atë shkëndijën e parë, pati atë pëlqimin e parë, pati atë dashurinë e parë, pati edhe shoqërinë e parë. Po kush ishte kjo vajzë që e bëri ëndrrimtarin të harronte vetminë e tij? Stejka jetonte në botën e saj, vetëm me gjyshen, dhe priste dashurinë e saj që i kishte lënë për një vit pezu. Në 4 net ata folën dhe treguan ngjarje nga historia e tyre, nga jeta e tyre, nga çdo gjë që rrethonin. Derisa na u shfaq ai qeraxiu i bukur i ri që na Stejka po e priste me padurim. A do lëndoi ëndrrimtari nga kjo gjë? A do e fajsonte në Stejkën e tij të dashur? Në 4 net të bukura, ai mbante kujtimet më të mira për të. Libri i fundit që më ka shoqëruar në muajin mars ishte Vocerakja nga Silvia Montemurro, një libër që mua më ka dhënë ndjesinë sikur po lexoja edhe një herë Elena Ferranten me Sagën Napolitane, një libër ku flet për marrëdhënien e grave në shoqëri, ku flet për vocerakjet që shfrytëzoheshin në punë, por shfrytëzoheshin edhe seksualisht, abuzoheshin me to. Dhe vocerakja e Nora kishte një kufizim në mënyrën se si ajo fliste, por dha dhe forcën dhe guximin për të pasur në jetë dhe për të ngritur zërin dhe për të krijuar shoqatën e parë të punës, nga ku morën rrjedh dhe shumë shoqata të tjera në shtresa të ndryshme. Gjëja kryesore që vije i re në libër është që nëse ti kishe një burr me pozit, ti mund të ishe shumë më e rëndësishme prekte tema nga më të ndryshmet, si abuzimi në punë, abuzimet seksuale, abortet në moshë të vogël, martesat në moshë të vogël, dhe nëse ju doni të njihni Milano në viteve 1902-1910, ky libër ju a përshkruan shumë mirë se si është gjendja e atyre periudhave dhe se si shfrytëzoheshin fëmijët, gratë,
në punëra nga më të rëndat. Libri që unë ndërpreva së lexuari në muajin mars, edhe pse më vjen shumë keq ta them këtë, është nga autore Virginia Woolf, që është Tregime njolla në mur. Nuk e di pse, ose nuk është koha e duhur për të nisur këtë autore, sepse ky libër mua më ka ngelur në gjysmë dhe më vjen shumë keq dhe më vjen dhe turp ta pranoj që nuk munda dot ta përfundoja dhe e lash ashtu më njan. Do vi përsëri në një kohë tjetër ku besoj që mund ta mbyll dhe t'i jap dhe një shans të dytë si autore. Dhe nëse do më pyesni nëse mund të bëj një renditje nga më e pëlqyera tek më pak e pëlqyera, atëherë po fillojmë me dy klasikët, Ne të bardhat dhe Portreti Dorian Grayt, më pas me Silvia Montemuro, që është Vocerakja. Dy autorët shqiptarë që nuk i ndaj dot, si Klajdi Thaçi dhe Genta Hodo, me Vorbullën dhe Porta e 7. Robert Galbraith me Krimi i Mëndafshit dhe Deset dhe Morisaki Bookshop, dhe më pak e preferuara për mua është Njolla në mur. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer kjo video, të më bëni like dhe subscribe dhe një koment, të më bëni follow në të dyja rrjetet e mia sociale me vajza e sagave, të cilat unë do t'ju shkruaj këtu, por edhe në TikTok, dhe shihemi në videon tjetër. Bye!